edhe pres që presidenti Vučić të jetë për qeqës, pres të jetën që nga presidentja dhe kryeministri kosovar. E them me shumë qartësi, ne ju kemi besuar për çështjen e vizave, çështja është pezulluar nga ana e Francës, sepse bëhet respekt, ka të bëjë me respekt në fjalës së dhënë dhe fjala nuk po mbahet. Pres që të angazhohen të dyja palët që të ecin përpara në javën e ardhshme, është kushti i paqes në të gjithë zonën.